Copza nga Krimtaria, shkrimtari të mirë njohur për fëmijët Asim Gjokutaj, sollën sot fëmijët e qendrës kulturore Fato Berberi në Gjirokastër në aktivitetin që përmbylli muajin e letërsisë. Vargjet humoristike të Gjokutajt u interpretuan, por edhe u inskenuan, siç ishte poema Alo të vi mamaja. Çke haruar më ja ulon, çke haruar në shtëpi, a mos vallë shishe me boj, a mos penë në kuti, çke haruar më ja ulon, që u ktheve si veri? Të diel në drek, mami bëri kek, keku gjithë shije, gishta ti lëpije, e në tela e vogël, që zdoron të për kek, thelon pse se prek, të fsheu në një letër, e mori në dorë, dhe doli në obor. Për lexuesit më të mirë të bibliotekës që mban emrin e tij, u shpërndan edhe certifikata miku i vogël i librit. Jepet Megi Baxha për pasionin për letërsinë, dashurinë për librin dhe pjesëmarrjen në aktivitetet e QKF-s Fato Berberi. Dua t'i falenderoj të gjithëve për këtë certifikat dhe i them të gjithëve fëmijëve që të bëhen nxënës të qendrës kulturore Fato Berberi, pasi do të dalin të lumtur dhe dëshirat e tyre do të plotësohen një ditë. Nuk i munguan këtij organizimi as numrat e kërcimit. Në përmbyllje të gjitha aktiviteteve që ka organizuar Qendra Kulturore Fato Berberi, qendra jon zhvilloi aktivitetin artistik 1000 buzëqeshje. Dhe fëmijët dramatizuan një nga poemat humoristike më të bukura të Asim Gjokutës dhe recituan vjershat humoristike dhe sollën buzëqeshje në çdo recitim. Gjithashtu, në këtë aktivitet pati kërcime të ndryshme, madje dhe vjersha të recituara në gjuhën angleze, pasi mësuesja e gjuhës së anglishtes e përktheu një poem humoristike nga shqipja në anglisht, sa bukur do të ishte sikur dhe gjithë vepra e Asim Gjokutës të përkthej në gjuhë të huaj dhe të mundin gjithë fëmijët e botës ta lexonin. Por gjëja më e bukur që kishte ky aktivitet artistik ishte shpërndarja e certifikatave të fëmijëve, të cilin e ka ideuar për herë të parë Asim Gjokutaj, miku i vogël i librit. Këto certifikata ju shpërndan fëmijëve të cilët ishin më afër me librit, të cilët kanë qenë më të rregullt në bibliotekë. Ata fëmijë që me dashuri për librin lexojnë dhe nuk rreshtin kur së marrit librat në duar. Ishin fëmijët e kopshtit Cicërimat, ata që e shijuan me plot buzëqeshje e duar trokitje atmosferën që solli aktiviteti 1000 buzëqeshje.